Kam votuar. Si quhesh? Më trego si Gjoni quhesh. Asllani. Gjoni Asllani? Po. Ti do përgjigjesh. Ti do përgjigjesh. Po s'kam le me votu. Ti dëgjoj çfarë të them unë. Ti do përgjigjesh me të gjitha. Em e se filmojeni, do të tregoj. Të tregoj unë, të tregoj. Të tregoj, të tregoj. Të tregoj unë, të tregoj unë. Të tregoj unë ty. Do të zvarris. Pse se Kur nuk do të kesh. Po ti se Të tregoj unë, ti pa të gjithë. Se pranoj, Çfarë do të po se votuar. Po do të. Ke një orë. që- Jam qytetari Jo, jo, je hor, nuk je qytetar. Je ushtari i çapallëve. Do të zvarrisesh, do të zvarrish. Do të zvarrish për llafe, do të tregoj unë. Çfarë do të them unë? Pranoje humbja. Kush e di? Po tani unë jam mirë. Di e di vesh, di vesh. Ore, jam qytetari mirë. A je mirë? Pranoje humbjen, po të pasoj, jam votu si Vlorës. Jam votu si Vlorës. Pranoje humbjen. Kemi duar, kemi gjithë qytetar dhe Unë jam qytetar i lirë, më Ik ti, ja, ja e shoh çfarë qytetari. Ja e shoh çfarë qytetari. Po zotri, po vi Ja e shoh, e shoh. Më theje Mirë. kriminal. Po po, ta tregoj unë, ta tregoj unë, ta tregoj unë. Ta tregoj unë, ta tregoj unë. Po po. Ato që çoni ju. Janë pajisur, jeni pajisur të gjithë me që janë pajisur të gjithë me karta vëzhguesi. Po po. Po po, ja ku janë. Ja. Po po, refugjat, refugjat. Shkoni refugjat, po. Jeni ju, jeni Po. demokrat. Po një demokrat nuk bë gishtin kështu të dalë në Mirë, Facebook. mirë, mos u merr me atë punë. ti. Vazhdo, mos u merr ti me atë punë. Ju gazetarët e gjeni një qytetar të Vorës Do ta zgjidhim. Të pranoj fjalët e këtij. Po, po. Njëri, njëri Po, po. gjeni të pranoj fjalët e këtij. Okej, okej. Kjo është mashtrues. Zotri, voto atje dhe klimin do ta shohësh. Pas 11-ës, pas 11-ës. Po pas 11-ës e Po, po. pas 11-ës. Po, po. Se ke ardhur Po, ti po. në shtëpi atje. Po, mo, po. Ti ke sjell njerëz te shtëpia me pi kafe me mua. Unë E me s'kam ty. pranu. Po, po. Kush je ti? Kush je ti? Unë jam Bert Zabafti. Ti Berti? Po, po. A, shiko, Po, po, shikoj. po, unë